së vërtetës edhe njëherë me këto ndryshimet fundit për çështjen e degëve prioritare, ne kemi të bëjmë me një situatë të përsëritur ku vendimarrësit, mbasi ndodhen mbas një krize, ndryhen aty me një kuadër ligjor të pastuduar dhe të paanalizuar as për efektet as për nevojat. Pra, fjala vjen, ne kemi pasur në 10 vitet e fundit, le të themi, politika për mësuesit. Njerë thamë, do t'i fusim vetë mësues të profilit. Pasa kur ngelem pa mësues, të thashko, do marim mësues edhe nga profilet të tjera të jetës sociale. Pasaj vendosëm mesatare për mësuesit. Kur e pam që për lëndët e mësuesit, kur e pam që lëndë për mësuesit që po nga shkonin, filloj me ndryshojmë prape, huli mesataren. Pasaj vendosim degë prioritare, pasaj vendosim këtë çështjen e pranimit që është matura. Ajo ndryshon vit pas viti, nuk e kupton asnjëherë cilat janë rregullat stabil. Pra, edhe njëherë ne kemi të bëjmë me ndryshime të shpeshta si rezultat i vendimarrjeve të paanalizuara në çështjet arsimore. Tani eksaktësisht tek lëndët prioritare. Çfarë bëri qeveria? Qeveria e kuptoi që mbas politikave që kishte ndërmarr, e la çështjet degët e mësuesisë kryesisht ose të identitetit kombëtar që ne preferojmë të quajmë bosh, pa student, edhe kryesisht ato që janë fizik matematik. Tani duke qenë që nuk kishte student, vendos një politikë të subvencionimit. Dhe ju në aty dhe vendos politikën e subvencionimin në mënyrë të gabuar, sepse vendos subvencionimin vetëm për më të mirët, pra duhet kisha një mesatare mbi 8. Tani kur vendos për më të mirët, mesatare mbi 8 subvencionim, kjo është politikë kur ti ke student, ke shumë dhe duhet i selektosh, por do të marrësh më të mirët. Më të mirëve. Pra ti do të marrësh më të mirët, ke, po do të marrësh më të mirët. Ndërkohë që ju desh një vit e gjysë që ta kuptoni që politika që kishin ndërmarr i përkiste një fenomeni tjetër dhe jo mungesës së studentëve. Tani që ne kemi problematika të mungesës së studentëve, korrektimi është i mirë pritur, le të themi, dhe i nevojshëm. Pa. Sepse nuk mundet të shkonte vetëm për më të mirët kur ti nuk ke nxënës. Në këtë kuptim kemi të bëjmë tani me një përshkallëzim. Pra kur ti nuk e mban dot mesataren dhe nuk je tek 8-a, tek 9-a, po je tek 5-a, ty të vjen gjysma e bursës apo 40% e për llogaritur. Kjo ishte apo e për llogaritur. Tani në këtë kuptim, a 30%. Personalisht ose ne si qendres, a jemi dakord me subvencionimin apo me pagesën në këtë rast? Unë mendoj që është fatkeqësi që ne kemi ardhur në këtë pikë, që ne detyrohemi që të paguajmë nxënës që të mësojnë. Dhe kjo është absurde. Mënyra se si duhet të ndryhet, kjo mund të ishte emergjente, duhet të kishte një komunikim me publikun që kjo do jetë për 5 vjet, sapo efektet afatgjata të masave që ne kemi marrë të japin efekt. Po ne nuk kemi parë një grup masash të merret për këtë çështje, thjesht kemi vendosur një tarif për degët prioritare. Çfarë bën kjo? Kjo bën që studentët për shkak të lekëve, për shkak të ekonomisë, ti qasen degës prioritare në të njëjtin universitet ku ishte problemi, me të njëjtën kurrikul ku ishte problemi, me të njëjtën treg ku është problemi. Pra nëse ne do rregullojmë mësuesin, ne do duhet që mësuesia në shoqëri të ketë një status social tjetër. Pra të jetë, mos jeti ngarkuar me orë mësimi, mos ketë klasa të mbi ngarkuara, të mos ketë shkolla larg komunitetit, të ketë pagesa më të mira, të ketë kualifikime të rrëpashëshme që rrisin në thelb statusin e mësuesit në shoqëri, që mund ta bëjë të preferueshëm për çdo nga individët e shoqërisë tonë, të vetë të ndjek mësuesin. Po në rastin se ne vetëm do të paguajmë, të jemi të sigurt që ata që e kanë dizenjuar ligjin këshu, janë duke i marrë kohën, janë duke i marrë dhe të ardhmen të rinjve të cilët në fakt që do thot, mund t'jenë drejtuar. Ta mbyllim për momentin këtë problemin që kemi, po pastaj situata do vazhdoj po njësoj. Kjo është fatkeqësia e madhe, që ne sa herë na jepet një problematik, duam të zgjidhim vetëm efektin e parë të saj. Pa analizuar në asnjë rast efektet, pritshmërinë të ardhmen apo praktikën e legjislacionit.